Bëjnë transparencën maksimale, madje kemi dhe raste që komunikojnë me vëzhguesit pikërisht për t'i sqaruar pretendimet. Kur ka pasur vota që kanë qenë të diskutueshme, gjithmonë janë zgjidhur me vendimmarrje të KAS-it për rastin kur kanë qenë të vlefshme, të pavlefshme apo vota që kanë qenë të diskutueshme për kandidatët. Kështu që nuk ka asnjë lloj merite diskutimi për transparencën në këtë proces. Ndërkohë, çfarë ka treguar deri tani hapja e kutive? A gjenden provat që ju kërkoni? Dëgjo, sa i përket Tiranës, ideja nuk ishte për prova, fakti që u bë rinumurim dhe rivlerësim, kishte të bënte me transparencën, kishte të bënte me pretendimet të disa kryesisht kandidatëve që ishin të tjetërsuar votat brenda llojit, por megjithatë procesi është vetëm fillimet e veta, janë numuruar më pak se 10% kutive, ka pasur ndryshime, të dy partitë e mëdha si PD dhe PS-ja kanë humbur vota nga ky proces. Ndërkohë që ke kandidatët ka pasur lëvizje, disa kandidatë ka rezultuar që kanë votat pamerituara, ndërkohë që disa të tjerë kanë marrë më pak vota. Pra, procesi është në fillim, nuk mund të bëjmë një bilanc tani që të themi se në çfarë mase mund të ketë ndodhur një tjetërsim votash. Me sa ju keni parë, kemi të bëjmë gabime njerëzore apo mund të ketë patur raste kur ka qenë tendencioze lëvizja e votave? Deri tani, të paktën për ato fletë që kanë ardhur dhe që janë konsultuar me trupën e KAS-it, kanë qenë çështje të diskutueshme, madje edhe ne në disa vendimmarrje jemi ndarë me shumicë, kështu që ato nuk mund t'i quash as gabime, por janë çështje subjektivitetit grupeve të numurimit. Pastaj, nëse në vijim do shohim tjetërsime votash që janë masive nga i njëjti grup numurimi, pastaj nuk mund të themi dot më që janë gabime njerëzore, por që janë të qëllimshme. Deri tani nuk kemi pasur asnjë rast të tillë. A mendoni që këto parregullsi apo gabime njerëzore, siç e quani ju, mund të çojnë në pavlefshmëri të qarkut të Tiranës? Atëherë, kjo do parë, unë nuk mund të shprehem, nuk mund të jap mendim lidhje me këtë çështje tani, por të paktën ke qarku i Durrësit, që te qarku i Dibrës që unë dhe kolegu Çefa dolëm pakic, një nga arsyet që ne mendojmë se aty kishte vend për pavlefshmëri, ishte ndryshimi i votave nga numri i fletëve të votimit, nga numërimi për subjektet tek hapja që u bën KQZ, që fletët dukeshin që nuk ishin të njëjta, pra kishte ndryshime regjistrimi me video me fletët që ishin kuti. Çka tregon se në një moment caktuar nga një grup numërimi është ndërhyrë në fletën e votimit. Kështu që për mua ky është shkak për pavlefshmëri kur është masivisht i përdorur në një numër të caktuar. Por te Tirana deri tani nuk mund të them, sepse nuk kemi një informacion të tillë. Bravo, kemi parë një ritëm të ngadaltë nga ana e grupeve të numërimit. A do kemi përshpejtim të këtij procesi, ndoshta edhe me orar më të zgjatur, në mënyrë që të mbyllet sa më shpejt? Sa Dje është e vërtetë, edhe ne ishim pak kënaqur nga ritmi i djeshëm, sepse gjatë gjithë ditës u numëruan rreth 87 qendra votimi. Sot janë marrë masat që të ndahet me dy turne procesi, pra të jetë procesi gjatë dhe të jetë me dy turne, në mënyrë që numëruesit të ndrohen, pra mos jetë njëjtët numërues gjatë gjithë ditës. Shpresojmë që të ecim me një ritëm më të shpejtë sot në vijim, por duhet kemi parasysh që qarku i Tiranës, duke qenë se ka dhe një fletë votimi me rreth 500 kandidat, kërkon më shumë kohë fizike në vlerësimin e çdo flete. Shto këtu dhe presionin nga vëzhguesit që merren dhe me pika, me shenja, me bojë printimi, e bën procesin ngadalë, dhe pastaj edhe vetë ndarja e fletëve, fletë të mëdha, pra është një proces që merr kohë për shkak të llojit të votimit që ne aplikojmë në sistemit. Megjithatë, shpresojmë sa më shpejt, qëllimi është që sa më shpejt të dalë rezultati. Ndërkohë, sa i takon kutive të Elbasanit, mendoni se ka pasur trend bullgar, ashtu sikurse pretendon Partia Demokratike, nga hapja dhe vlerësimi i atyre fletëve të votimit, verifikimi? Dëgjo, ne nuk jemi akoma në fazën që të kemi vlerësuar provat, pra atë ditë u morën provat, u kqyrën provat, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste i kanë marrë në dispozicion të gjitha procesverbalet që dolën nga ato kuti të qendrave të votimit, në varësi të argumenteve që ato do sjellin. Unë, me sa kuptova, kishte disa mospërputhje në shumë nga qendrat e votimit, pra mospërputhje me fletë të gjendrave kuti, me ato të përdorura, apo me fletë votimi që ishin pa vula, dhe patjetër që kjo është diçka që duhet trajtuar dhe duhet trajtuar me kujdes, lidhur kjo edhe me ato video që qarkulluan nga qendrat e votimit, sepse duhet kemi parasysh që të gjitha këto garanci sistemi prandaj e kanë, në mënyrë që ne të arrijmë dhe të kuptojmë se çfarë ka ndodhur ditën e zgjedhjeve. Kështu që në vijim, pasi dëgjojmë dhe pretendimet e palëve, do kuptojmë nëse ka vend për pavlefshmëri apo jo. Faleminderit. Shene, shene këtu.